Pas 5 ditë shërbimi në La Coruña të Spanjës, kombëtarja shqiptare është vendosur në Portugali, ku të dielën në orën 20:45 në Aveiro do të përballet me Lusitanët në takimin e parë të vlefshëm për eliminatorët e Euro 2016. Tekniku De Biasi nuk ka pasur probleme me dëmtimet e lojtarëve, ndërsa duket se ka zgjidhur edhe dilemat e formacionit. Shqipëria kundër Portugalisë pritet luajë me Berishën Port, ndërsa mbrojtjet do të jenë Hysaj, Cana, Mavraj dhe Agolli. Mes fushat do të përbëhet nga Brashi, Kukeli dhe Xhaka, ndërsa nga krahat Lenjani dhe Roshi do të ndihmojnë pikën e vetme në sulm Bekimbadaj. Ndërkohë në kampin portugez përveç Cristiano Ronaldos do të mungojnë edhe dy lojtarë shumë të rëndësishëm në prapavi, siç janë Pepe dhe Coentrao. Për takimin kundër Portugalisë është intervistuar nga mediat vendase dhe sulmuesi kombëtarët shqiptare Agon Mehmeti, i cili mungon për këtë ndeshje. Ishlojtari Olhanense, siç vendosur këtë sezon në Suedite Malmo, ka deklaruar se Portugalia mbetet favoritja e grupit D, e ndjekur nga Serbia dhe Danimarka. 24 vjeçari është shprehur se Lusitanët kanë emra cilësor dhe një grup të mirë, megjithatë duke parë se europiani i ardhshëm lejon edhe kualifikimin e ekipit të tretë në renditje edhe pse me play-off, Shqipëria ka shanse për të marrë pjesë në Francë.